Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë të lutim së bashku mbrëmësorën. Sot kisha përkujton Shënt Terezën e bekuar e kryqit, virgjër dhe martire, pajtore e Evropës. O hymë e janëndim, o Zot, shpejto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni. Zot, fati e kurora e çmimi i ushtarve të tu, duke i kënduar lavd martirit në zgjidh nga lidhja e krimit. Kjo dëshmoj me gojë që ka i besoj arka zemrës, duke ndjekur Krishtin gjeti e për të derdhi gjakun. Vërtet, gëzimet e botës, duke i vlerësuar lajka të dëmshme e të mrazta, arritin ndër qiellorët. Me forcë përshkoj mundimet, dhe burërisht i mbarti për ty duke derdhur gjakun, gëzon dhuntin e amshueshme. Ndaj me këtë lutje të zjartë, o më shirplote të lypim në këtë ngadhnjem të martirit, ne robërve na i fal fajet. Që të arrim nga meritat e këtij me të bashkohemi, e për amshim të gëzohemi tokë në selit e qiellit. Lavdi e lumni e amshueshme, ty atë të qoftë me birin, bashkë me shpirtin ngushëllues, ndër shekujt e gjithë shekujve. Amen. Antifona e parë. Nëse ndokush do të vi pas meje, leti bjerë mohit vetvetes, ta marë kryqin e vet e të më ndjek. Psalmi 116, reshtat 1-9. E dua Zotin sepse e dëgjon zërin e lutjesime, sepse mbi mua e priri veshin e vet, atë ditë që e thira në ndim. Më kishin rrethuar leqet e vdekjes, më kishin shtrënguar leqet e nëntokës. Më ndrydhën trishtime e dhembje, emrin e Zotit e thira në ndim, deh o Zot më shpëtoj jetën. I mire i drejt është Zoti, hy i ynë është vetë mirësia, Zoti është mbrojtësi i të vegjëlve, isha ngusht e ai më shpëtoj. Kthehu shpirti im në qetësin të ndë, sepse Zoti është bamirësi yt. Ai ma shpëtoi jetën prej vdekjes, sytë mi prej lotëve, këmbët e mia prej rënjes. Do të eci në praninë e Zotit në tokën e të gjallëve. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Nëse ndokush do të vi pas meje, leti bjerë mohit vetvetes, ta marë kryqin e vet e të më ndjek. Antifona e dytë. Kushdo të më jetë shërbëtor besnik, ati im do të ngrej në lavdi. Psalmi 116, reshtat 10-19. Besoj edhe atëherë kur më duhet të them, jam i pafat për së tepërmi. Në hutimin tim kam thënë, rënacak është gjdo njeri. Si do t'ja shpërblej Zotit për të gjithat mira që mi ka dhënë? Do të ngrej gotën e shëlbimit e menderim do të thëras emrin e Zotit. Do t'i kryej kushtet e mia bërë Zotit në praninë e mbar popullit të ti. E çmueshme është para Zotit vdekja e shenjtërve të ti. O Zot, unë jam shërbëtori yt dhe biri shërbëtorës sate, ti i këput e hekurat e mi. Ty do të ta kushtoj flinë e lavdit, menderim do të thëras emrin e Zotit. Do t'i kryej kushtet e mia bërë Zotit, në praninë e mbar popullit të ti, në oborret e shtëpisë së Zotit, midis teje o Jerusalem. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Kush do të më jetë shërbëtor besnik, ati im do t'a ngrej në lavdi. Antifona e tretë. Kush e humb jetën e vetë për mua, do t'a gjej në amshim. Kënga kraso librin e zbulesës, kapitulli 11. Po të falenderojmë o Zotri, hyj i gjithë pushtetshëm. Ty që je, ty që ishe. Sepse e ushtrove fuqin të ndë të madhe. Dhe more mbretrimin. Paganët u hidhruan, por arriti zemrimi ytë. Erdhe koha të gjykohen të vdekurit. Koha e shpërblimit për shërbëtorët e tu. Profetët dhe shenjtrit. Dhe për të gjitha ta që druan emrin tënd. Për të vegjël e të mëdhenj.
ja tani koha e shëlbimit, e pushtetit dhe e mbretërisë së hyjit ton, dhe sundimit të Krishtit të ti. Sepse u hodh poshtë paditësi vëlezërve tan, që ditë e natë i padiste para hyjit ton. Por ata e munden në fuqi të gjakut të qengjit dhe në saje të dëshmisë vet. Nuk e deshën jetën e vet atë sa ta dronin vdekjen. Prandaj, galdo o qjell, galdoni dhe ju o qjellor të gjithë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës amen. Kush e humb jetën e vet për mua, do ta gjej në amshim. Leximi i shkurtër letra parë e Pietrit, kapitulli 4, rreshta 13 dhe 14. Fortë dashur, gëzoni si pjesëtar të mundimeve të Krishtit, që dhe në ditën e zbulesës së lavdisë së tij, të mund të galdoni me hare. Të lumët ju në qoftë si u fyen për shkak të emrit të Krishtit, sepse shpirti lavdis i hyjit pushon në ju. Përgjigje e shkurtër. O hy, ti na vure në sprov dhe na dhe fuqi. O hy, ti na vure në sprov dhe na dhe fuqi. Ti na sprovove me flak, si kurse argjendin. Dhe na dhe fuqi. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. O hy, ti na vure në sprov dhe na dhe fuqi. Kënga ungjillore magnifikat, antifona. Në mbretrinë e qiellit është vendbanimi i shenjtërve, pushimi i tyre është amshimi. Kënga Virgjës së Lumës sipas Lukës Ungjëlltar, kapitulli i parë, lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorën e vetë të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse punë të më dha bëri për mua hyji gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni me brezni, për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin shtëhan. E të pasurit i nisi duar that. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjell në mend mëshirën. Si u pati premtuar etërve tan. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës amen. Në mbretrinë e qiellit është vendbanimi i shenjtërve. Pushimi i tyre është amshimi. Lutjet e besimtarve. Në orën në të cilën Krishti, mbreti i martirëve, e dhuroi jetën e vet në darkën e Pashkëve dhe në flitë të përgjakur për mbi kryq, leti ngritet atij lavdi i kishës. Ne të lavdërojmë dhe të adhurojmë o Zot. Ne të lavdërojmë dhe të adhurojmë o Krisht, shkaku dhe shembulli çdo martirizimi, sepse na deshe deri në fund. Ne të lavdërojmë dhe të adhurojmë o Zot, sepse i thire mëkatarët e pënduar në shpërblimin e jetës së pasosur. Ne të lavdërojmë dhe të adhurojmë o Zot, sepse i urdhërove kishës sate që të kushtonte gjaku beslidhës re dhe të amshuar të derdhur për shpërblimin e mëkateve. Ne të lavdërojmë dhe të adhurojmë o Zot, sepse në këtë ditë na dhe hirin që të qëndrojmë në fe. Ne të lavdërojmë dhe të adhurojmë o Zot, sepse shumë vëllezër e motra i bëre pjesëtar të vdekjes shëlbimpruerse. Ne të lavdërojmë dhe të adhurojmë o Zot. Ati ynë që je në qiell, u shetroft emrët, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Hy i etërve tanë, ti që e udhoqe shenjtën martire Tereza e Bekuar e kryqit, ta njihte birin tënd të kryqëzuar dhe ta ndiqte me besnikri deri në vdekje, bëj që me ndërmjetësinë e saj të gjithë njerëzit ta njohin Krishtin shpëtimtar dhe të arrijnë nëpërmjet tij
ta kundroj namshim dritën e fytyrës sote në përkrishtin Zotin ton. Amen. Zotin a bekoft në ruajt për çdo së keqeje dhe na u theq në jetën e pasosur. Amen.